Bakıp ses yap kula pesor. Ore. Ere maçı. Pop ses yap telefonino bobe. Po po yam ne puno bur. Ça pune ti en lokal popi kafe ke gine. Po yore po piktun zyrtore un. Ça keti. Çe geçer. Ore hëngra un. Ha? Ça mengre tostin mikroval. Jori jo, më duke dhe ëngra më zuri koroni. Jam kesh fare. Qa thua, bur? Qa se njashke? Po jam këshu si i këputur, kokrave nuk ndjej shien, bëra një port shpar nuk e ndjeva fare erën. Qa fler? Ue. E. Po nga e more koronin t'jo lumas, kë ke takuar, ti në shpiri? Po ty kam takuar, o kë? E, mua ma mundi, po. O e kam marrë nga ty o nga dashua. E, nga dashua? U vla. Qa? Do marrë sa gjera mua. Qa do? Një kile pajdhaqe. Aha, për pajdhaqe po e bën gjithë këtere. Ore, duhet të marrë vitamina, qa thua. Me pajdhaqe? Po mirë, bëj bërzolla, s'ka gjë. Qa fletre? Pse o? U s'ka marrë rogën akoma ti do pajdhaqe. O, iko ikse po marrë atë tjetrin më mirë. Haj. Bë gati dasho se po i bie. Gati jam, ore. O, ore. Do t'i flasësht ti dashamirit se e ka zgjatur sa si shumë sjepi. O. Po me ju do merim, unë janë në punë, ola. Zdo të meresh, më u merë, po unë po të dalë borgjitë, se do të hatë gjallë. O, dalë, o, dalë. Do të ngri, ore. Qa të ben? Më shanë, ore. Të shanë? E, më shanë, më thot, maçka zani, barbon, po caki. Do të bëj atë, do të bëj këtë. Mos bëj si qaramani ti. Po pse më thua qaramani ti mua, e? Qua i kam unë? A i më bje i kja mua, më shanë. Unë asë nga smova asgjë. Po edhe ti o bur nga papagalli mërzitesh, a i është i sëmurë. O maqë rrugë. Êshtë buala, a është di a që bënë. Maqë kazani, o maqë kazani. Ja, e dëgjonë. Ma glicen, ma glicen mua. Mirë, mirë, se do vi unë në shpi. Do të mbysore. Ja reguloj unë qefi. Do të fustike. E mirë, po ajtë dhe shpejt mos u vono. Mirë të bëfsha, nuk vonojem. Mirë me një merlutë se jam urzitu shumë. Mirë, të marrë vlajë. E hengri? E hengri the, ja futëm, dhe ndajmë bashkë me lucin okay, dashopi. Po juet, me mua taleni. Kare, bëllë e qiko se zdi. Maskarejnë. Ma që qa po bën aty? Ja po bëj fotografi. Hë moj shkrepe ti. Ja, atë po shkrepe. Bëj. Shkrepe. Mos me folë se streson. Hë. Po që do foto tore? Për lotari amerikane po bëj, i ka unë. Oh, tri më këtu. Seriozisht, po që do bësh në Amerikore? Do ndje karierën, suksesin, parane. Po po, kolajesh, po ku do e ndjekesh? Në Hollywood, aty ku janë gjithë vipsat e botës. Ere, talesh ti vërtet do vesh në Hollywood. Pore, mori DiCaprio a telefon me tha, ajdo maqis dhe kemi një rol për ty. Qa roli i thashun? Kryesorat, shifja thaj qa tjetër, ku jeti për rolet tjera? Ajde, ajde, qa betë, o maqë, po qa filmi është, ore? Është një film me një maqë që je trajnon cia për të mundu rusët. Shishi. E specializon. Po si qëhet? Agenti 00 maqë, më tukët. Suksese maqë, urime. Rofsh, rofsh. Osha Niko, po hë moj e bërë atë foto. Ja, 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 ja. Nëse kam njërë tu. Pa se më dri dhe dora nga kafja, mos lëvis. Aj, që s'po lëvis, ja. Jo, po i thoja dorës. Ashtu, ube. E, shukë.